Kërceu aq gjatë sa asnjë shqiptar nuk ka arritur më parë. Garuesi i Shqipërisë Izmir Smailaj përpos që vendosë rekordin kombëtar me distancën prej 8 metra e 8 cm, arriti të bëhet kampion i Evropës në garën e mbajtur në Beograd. E 23 vjeçari u kthye të dielën vonë nga Serbia në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Ndonë se nuk pati ndonjë pritje të veçantë para një numri të adhuruesve, ai tregoi për emocionet. Jam shumë i emocionuar, me thënë drejtën, kemi dalë shkënton shqiptarëve. I shkëndom shesit e vmi, shokve të mi, familjes teme. Smailaj thot se për kampionatin evropian u përgadit, me gjitha të e pranën se në Shqipëri mungojnë kushtet. Me thënder, jam stërvit një periull këtër avore në Stamol, por jam këthy në Shkodër të u stërvit në stadium i Lero Boriqi. Te janë kushtet tona, shpresojmë bëhet më mirë. Por aje bërë edhe një premtim, po që se e merë për krajën e shtetit shqiptar. Falenderoj edhe shtetin fakt që e ktheve pak vëmendjen nga ne. Shpresojmë bëjmë, po bënen ata. Premtoj që do jem kampion botët. Megjithatë, suksesi i Smailajt në Beograd nuk e befasoi as pak trajnerin e tij. Ju duket edhe utopi kur thoshe që Izmiri shumë shpejt do kërcejnë 1800 metra gjatë garet, ishe i binon 100% që me kundërshtarët që pash edhe formën e tyne në kërcimet e para dhe të dyta, Izmiri do të triumfonte. Smailaj me këtë rast bëhet atleti i parë shqiptar në konkurencën e meshkujve, që arrin medaljen e artë në garat evropiane.